përshëndetje edhe njëherë nga unë profesori Zamedin Ameti, pjesë e stafit të shkollës së mesme teknike Preshjeva në Preshjev, në vazhdim do të bëj disa detyra që i kanë ushtru studentët e kolegjit UBT dhe që mi kanë dhënë detyra të ushtrimeve dhe të provimeve. Konkretisht, do të filloj me detyra që paraqesin lidhjen serike dhe lidhjen paralele dhe të përzier të rezistorve, që unë fjallën rezistor për përmendi shumë, po në elektroteknik për rezistor nuk ka asgjë. Do në thotë, rezistori është pjesë përbërse e çdo plakë elektronike, e çdo pajisje në mizrie tjera e tjera. Pse? Duke u nisur nga ligji i ohmit, që është i e barabart me u syje për rë, do në thotë, në me rezistencë kemi paraqitur, një dukuri elektrike e cila e pengon rrjedhjen e rrymës elektrike. Çka do thotë, sa më e madhe të jetë rezistenca, rryma do të jetë më e vogël. Dhe sa më e vogël rezistenca, rryma do të jetë më e madhe. Siç thash, nuk ka pajisje e cila nuk përmban rezistor. Shembull po e marr. Kjo plak elektronike, e cila është një plak e një pjese komanduse të lavatriqës, përmban dikon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 apo 8 rezistor të vegjel. Këta rezistor të vegjel janë të kësaj forme. Në kam një mori të tërë të rezistorve, po të cilët kanë rezistencë të caktuar. Për shembull, ky lloj rezistori ka rezistencën 2 kiloohm ose 2000 ohm. Tjetri është 3 presje 3 kiloohm, kjo do të thotë 3300 ohm. Po ka edhe të tillë që kanë rezistencë më të vogël. Për shembull, ky rezistor është 470 ohm. Në lënë forma mund me qene njëjtë, po rezistenca më renda ndryshon. Në të thotë, këto janë pajisje të cilat përdoren, në më lënë rezistor të cilat përdoren në elektronik, kurse në jetën e përdiqme ne hasim rezistor të këtil. Kjo është një mash e bojlerit, e cila më renda e ka një fije të hollë të tantalit, ose elementit të tjetër i cili dallohet nga elemente tjera përquese si bakre e si tjerë, i cili është shtresu me një shtres të gëlqerës, kurse unë e kam edhe disa të tjera pra të kësaj forme. Ja pra si duket nxesi i bojlerit, i ri, e ka një rezistencë prej dikon 20 deri 30 ohm. Kjo është një rezistor i shporetit elektrik në formë rrethore. Do në thotë, me brendire e tyre të gjithë e kanë nga një spirale të këtiu. Kjo spirale dallohet nga spiralja ose nga teli i përqusit, se volframi është element specifik i cili e ka një rezistent të taktuar. Nëse e vejmë këta në 220, në thotë, këte dhe këte, këtë du të skuqe dhe du të lirojnë nxehtësi. Dhe ne kemi thënë se rezistori kryesisht e shëndron energjin elektrike në energji të nxehtësisë. Pra edhe kjo është një lloj i rezistorit, kjo ka një fije të volframit, këtu të shope pat edhe një tjetër, se di ku e kam, është dungafër, po së është me rëndësi, do në të thotë, rezistorin e shumë e përdorim.
Do të thonë nuk ka element i cili nuk është rezistor. Për atë edhe ne në elektroteknik bëjmë shumë detyra dhe çarqe në lidhje me rezistor. Si që thash në orët e kaluara, kemi rezistor të cilet lidhen në seri. Do të thonë rezistor në kemi shenu kësi suje. Ose mund të hasim, unë zakonisht e shenoj në formë të katërkëndshme. Me rezistencë të caktuar, ose në literaturë e gjerë edhe kësisoje. Po më shkun të poqë, ta shqirë të shumë një atë që zi shkun. Dhe tash, në tyra jonë është të bëjmë kombinime, në nevojitët shembul për marë me rritë ose me zvoglu rezistencët. Këte e bëjmë për mes lidhjes së tëre. Existojnë tri lidhje të rezistorëve, ajo është lidhja në seri ose në varg apo rend, lidhja paralele dhe lidhja e kombinuar. Respektivisht, nëse kemi një rezistor këto, me rezistencë rënje, ne mund t'ja shtojmë në vazhdim për mes përqyuzve edhe një rezistor tjetër. R2. Te lidhja serike e rezistorëve është shumë lehtë, sepse rezistori ekvivalent i njëjtë, pra, që i përmban rezistorët R1 dhe R2, unë përshënoj me R1, R2 ose R ekvivalent, në rastin tonë është i barabart me shumën e rezistorëve R1 dhe R2. Vëllëm, kjo është rezistori ekvivalent. Mund të marim pa numër shumë rezistorësh, të cilët nëse janë në seri, ato më lidhen në mes veti. E kundër të është të lidhja paralele. Të lidhja paralele, nëse kemi rezistore me rezistencë R1, dhe kemi rezistorin me rezistencë R2, janë të lidhur paralel, këte e kemi spjeguar mirë në orët e kaluara me rrymën me, të në të këto është rryma e njëjtë, kurse këto rryma degëzohet, I1, I2, dhe kemi thonë formulin e përgjithshme e cile ishte, një thyje për R ekvivalent është fjala, si ta bëjmë ekvivalentimin e kësaj, dhe ajo ishte e barabart me, ose ta shënoj, ekvivalentimi është një rezistencë tjetër, R ekvivalent, e cila do të jetë ekvivalente me këta dy rezistorë, R1, R2, dhe i pej me formule, një thyja për R ekvivalent e barabart me, një thyja për R1, plus një thyja për R2. Gjeqësisht, në qovëce, pra kemi një thyjus, në qovëce e gjejmë e mërusin e përbashkët, në rasin tonë, R1 dhe R2, herë R2, R1-shin e R1, R2 shkon R2 herë. R2 herë i shumëzohet me një që jetë vetëm se R2. R2-shin e R1 herë R2 shkon R1 herë. Vjen shenja plus, vjen numri 1 që nuk luën rol shumë për herë R1. Në të të kemi një thuje për R1 e barabart me R1 plus R2, thuje për R1 herë R2. Gjetësisht, në qovë që bëjmë transferimin e emrusit në numrus dhe numrusit në emrus, që mundem i simbas ligjeve matematikore, edhe kjo pjesa tjetër do të anëroj vendin, delëse R1 ose rezidenca ekvivalente është e barabart me R1 herë R2, thuje për R1 plus R2. Në rastin e lidhjes
serike, rezistenca rritet, kurse në rrasin e lidhjes paralele, rezistenca zvoglohet. Kjo vlem për rrasin kër i kemi vetëm se 2 rezistorë, për në ndodhë shumë shpet që ti kemi 3 rezistorë, si në shembolin që për vizatoj tash. R1, R2, R3, zakonisht nuk shkohat për ma tepër rezistor, për detyra se formula është e njëjtë. Në tonë, rezistori ekvivalent në këtë rast është rezistori i cili i përfshin të tri rezistencat, rezistori ekvivalent. Dhe formula është e njëjtë, sikur se për 2, 3 ose n rezistor është 1 thyje për R e barabart me 1 thyje për R1 plus 1 thyje për R2 plus 1 thyje për R3. Gjecësht, nëse marim e musën e përbashkët R1 herë R2 herë R3, atëhere R1 shenë R1, R2, R3 shkon R2 herë R3 herë 1. R2 herë R3 herë 1 që nuk shenohet. Të R2 shkon R1 herë R3 herë. Plus të 1 të e për R3 shkon R1 herë R2. Nëse edhe këtu i ndrojmë vendet e mërusit, dhe në mërusit që kemi të drejtë matematikisht, delë se rezistenca ekvivalente është e barabartme. R1 herë R2 herë R3 thuje për R2 përshkoj me rend, R2 herë R3 plus R1 herë R3 plus R1 herë R2. Në më thonë, pak është ma e komplikuar, po është matematikisht e tilë, që duhet me pas kujdes mështë me bërë gabim. Qëka të jeshtë atë të ceki këto? Nëse ju kujtohet në ligjeratat, kur kemi bërë nga elektrostatika, ne kemi bërë lidhjen serike dhe paralele dhe të përzije të kondenzatorve. Do në thotë, kemi pas kondenzator të këtilë. Një kondenzator, C1 dhe një kondenzator C2. Dhe këtu është dashtur që të bëhet ekvivalentimi i tyre. Po këtu është e kundërta. Kur është lidhja serike kondenzatori ekvivalent, C ekvivalent. Tash është e kundërta. C ekvivalent është e barabartë me C1 herë C2. Thuja për C1 plus C2. Dhe procedura vlen njësoj, sikur se të rezistori, por është e kundërta. Nëse kemi dy kondenzator të lidhur në paralel, C2, pra, ekvivalentimi i dy kondenzatorve në kondenzatorin ekvivalent, këte lidhja paralele bët me mbledhjen e tyre. C ekvivalent me C1 plus C2. Do në thotë, këj që kemi folë për rezistor, është e kundërta nga kondenzatorët. Në më thonë, aja shka është paralele vlem për serike dhe shka është serike vlem për atë paralele. Kjo ishte si një loj i hyrjes në zhvillimin e detyrave dhe si që tregova dhe lojet e ndryshme të rezistorve, unë tash po e fshi këtë pjesë të tabeles dhe me një po kaloj në detyra. Detyra thotë kështo, sa është rezistenca ekvivalente e lidhjes së kombinuar të rezistorve të paraqitur në figurë nëse janë dhënë 3 rezistorë.
Në më tonë është dhënë rezistenca R e barabart me R1 pra e barabart me 10 kilo ohm. Kilo ohm që do në thot i ka 10 herë. 10 në të tretën ohm që bëjnë 10.000 ohm. Pra vetëm se duhet me pas kujdes dhe se është kilo me shëndru në ohm apo e kundër ta. Rezistenca R2 është të dhenë me vlerën 20 kilo ohm. Dhe rezistenca R3 është të dhenë me vlerën prej 30 kilo ohmve. Qka do të thotë, këtu nuk kemi nevoj të shëndrojmë në ohm, pasi të gjitha janë në njësin kilo ohm dhe kërkohet rezistenca ekvivalente. Skema është e këtij. R1, pastaj vazhdon në seri me dy rezistorë që janë të lidhur në paralel, që është rezistori R2 dhe R3. Dhe kërkohet rezistenca ekvivalente RE. Si që po shifme, këtu e kemi një rezistor, kjo është rezistori i parë. Kjo rezistor do të lidhet me këtë që po shënojmë rezistorin e dytë, po i cili është në paralel. Dhe në shumë nga dalë, shumë precis duhe e punue, fillojmë për rezistorit të rëndje. Rezistorit të rëndje nuk e përdorim për momentin, por rezistenca R2 dhe R3, kjo është 3, tash shfrytëzojmë lidhjen paralele dhe bëjmë ekvivalentimin e tij. Unë po e shënoj me R2, 3, e që R2 3, pra është lidhja paralele atyre, po e vizatoj edhe njëherë, që ta i tini më të tjarë, R2, R3. Si që thash herën e kaluar, kjo ishte me rezistencën ekvivalente R, e, pra është barabart me rezistenca ekvivalente, shumëzimi këtyre dy rezistorve R2 dhe R3 dhe mbledhja e tyre R2 plus R3. Dhe nëse vazhdoj me vlera, R2 që ishte 20 kilo ohm, vëllon vetëm se 20 po e marmi herë 30, poshtë e kemi 20 plus 30. Krejtë kjo vlera është në kilo ohm që mos të habitemi. Rezistenca ekvivalente përshënoj me R1 që mos të, ose përshënoj me R2-3 është e barabart me, tu e kemi 20-30-15, tu e kemi 3 herë 2, 6, edhe 2, 0, 1, 0, 1, 0, tjeshtohet, 506 shkonë 1 herë, të projnë 10, 510 shkonë 2 herë, që do në thotë se rezistenca ekvivalente zvoglohet, se e kemi 20 kilom, e kemi 30 kilom, rezistenca ekvivalente në paralel zvoglohet në 12 kilom. Do në thotë, tash këte e kemi të barabart me 10 kilom, rënishin, kurse rëdytreshin e gjetëm ishte 12 kilom. Dhe përfundimi i kësaj detyre është mbledhja e rezistorit R1 me rezistorin ekvivalent R2-3 që ne e gjetëm dhe mundemi lirisht me i mbledh të dyja R1 plus R2-3 dhe me gjithë rezistorin ekvivalent R ekvivalent të barabart me R1 plus R2-3, po dalë prapë të poshtë,
poemar këtë shprehje, përfundimi i detyrës është rënë njëshën e zërëcoj me let, kilom, që në këtë rast nuk po e shënojmë, pasi të njësia është e njëjtë, plus 12 kilom, që bëjë 22 kilom. Dhe kjo është rezultati përfundimdar i një kombinimi të rezistorve në paralel dhe në seri. Ta shohë me tash detyren e arshme me radhë. Dhe një mund të avizatojnë bra qarkur i cilja ka rezistencen 22 kilo ohm. Nuk po e fus në asgjë, përdo nga thonë nuk po e fus në tension apo në zishka tjetër, vetëm se të bëjmë ushtrime sa ma tepër që ju ta keni të qartë. Po më duhet pra ta shi tabelën, shembulli në vazhdim, të këtësoj, sa është rezistenca ekvivalente e lidhje së kombinuar të rezistorve, si kurse në figur, në të të është një figur pak ma e komplikuar, rezistenca R1 është paralel me rezistenca R2, të që është fillimi i rezistorve, pas taj, në vazhdim vjen përmesh për cjell dhe një rezistor që është në seri me rezistoret paralele R1 dhe R2, po shënoj me R3, pastaj prap vjen një dy rezistor që janë paralele. Dhe detyra jonë është që të gjejmë R4, R5. Që të gjejmë rezistencën ekvivalente, të është përshok që edhe një kështë e këto. R6. Dhe vlerat e tyre janë R1 është i barabart me R2 i barabart me R3 i barabart me R4 i barabart me R5 R6 R1 është 10 ohm, ta është nuk e kemi kilo ohm, po e kemi ohm, pastaj R2 14 kilo ohm, R3 13 kilo ohm, R4 15 ohm, R5 30 ohm dhe R6 i barabart me R6 me 30 ohm R6 R5 R5 30 ohm R6 30 ohm dhe po e shop një rezistencë me R7, po nuk po e shop se ku është. Dhe më thonë R7 që nuk konfiguran, vetëm se R6 që është 30 ohm. Së me rëndësi një ma pak një ma tepër me të zgjidhim. Dhe, do të shofrim se pikë së pare, do të marim rezistorin me rezistencë R1 dhe R2 që janë në paralel. R1, R2. Dhe kjo do tjetë barabart me R1, R2, R1 herë R2, suja për R1 plus R2. Dhe kjo do tjetë barabart me vlerat R1 që është 10, herë R2 që është 14, po është e kime 10 plus 14, kjo është barabart me R1, 2, 400, suja për 50, 0 me 0 tjeshtot, 5 që në 4 letë shkon 8 herë.
që në thotë se prapë për verifikojmë se rezistenca paralele zvoglohet. Kurse këtu e kemi tash rezistenca në rrë 3 dhe rrë 4, që për shenoju ne me njëherë rrë 4, rrë 4, 5. Dhe të bëjë ekvivalentimin e ti. Rrë 4, 5, do të jetë e barabartë me rrë 4, herë rrë 5, suje për rrë 4 plus rrë 5. Kjo do të jetë e barabartë me rrë 4 shen e kemi 15 ohm, herë rrë 5 shen e kemi 30 ohm, poshtë mlidhe 30 shen e 15 shen, kjo është e barabartë me 3 herë 5, 15, 3 herë 1, 3, edhe 1, 4, 450, syje për 30 plus 15, bojnë 45, qka do në thotë se rë 4, 5, që paralelisht bërëbart me 10 ohm. 450, syje për 45, bojnë 405. 450, syje për 45, bojnë 10. Dhe ne kemi ardhë në këtë start të qarkut. Në dhëmë, kjo është pika fillestare, këtu e kemi rezistorin ekvivalent R1-2, pastaj vjen rezistorin me rezistencë R3, pastaj vjen ekvivalentimi rezistorit R3 dhe R4 dhe R5. Do në të të kemi rezistorin R, si e shënohë në 4-5, po, 4-5, dhe kjo krejt është paralel me një rezistor R6. Eta, shpikë së pari bëjnë mledhje në këtëre të rezistorve që janë në seri. Dhe, kemi një rezistor për e shenoj me R1 ekvivalent, kurse që është paralel me rezistorin R6. R1 ekvivalent do të jetë barabart me R1-2 plus R3 plus R4-5, dhe këto do t'im ledhim, R1-2 shen e gjatëm 8 ohm, plus R3 shi është 13 ohm, plus R4 shi 5 është 10 ohm. Dhe kjo është e barabart me 8 edhe 13 bojnë 21, edhe 10, 31 ohm, nëse zgaboj, se shpesh po gaboj në detyra, po sështë me rëndësi është me rëndësi që një të e gjejmë. E tash, kemi gjetë rënishën. Rënishën ka me tjenë është paralel me rëgjashin. Dhe ekvivalence e tëre që tash përshënoj rë ekvivalent për fundimtare, do tjetë R1 herë rëgjash, syja për R1 plus rëgjash. Pasi që këtë dyja janë paralel dhe ne dhe të fitojmë qarkun, dhe të fitojmë rezistencën paralel, rezistencën ekvivalente përfundimtare RE. Që në vazhdim dhe të shkruaj edhe vlera, 31 herë R6 që është 30, syja për 31 plus 30, kjo është të barabart me 61 poshtë, këtu e kemi 3 herë 1, 3, 3 herë 3, 9, edhe 1, 0, 61 shi 9, 61 shi 9, 930 shkon, ty kon 6900 shkon 15 herë, tjenë ka 15 presje 22 ohm. Pra rezistenca ekvivalente, R ekvivalente është 15 presje.
është njëzet e pesë anë. Mos të harrojmë se këtu kur të shumëzohet omi me omin, të kemi mbledhje të omit, bëhet omë në 4 orë, këtu omë, një omë me një omë, tjeshtohet dhe mbetet vetëm se rezistenca në omë që unë nuk e shenova, po besoj që e keni kuptu. Dhe rezistenca përfundimtare ka vlerën ekvivalente 15/25 ohm. Pra një lidhje kombinuar, pak më e komplikuar, po me gadal do të i arrim. Vazhdojmë edhe me një detyr tjetër, që të ushtrojmë sa më tepër rezistenca dhe ekvivalentime të tyre që neve na vyjnë për detyrat në vazhdim të cilat i bënëm me lidhjen direkte të ligjeve të Kirkhoffit. Në këtë detyr që është pak më e komplikuar, kërkohet të gjendet rryma i. Në rryma i është pyetje, ku në skajet e këti qarë ku vepron tensioni prej 360 voltëve. Dhe qarë ku është gjithë në këtë formë. Në dhëmë këtu vepron këtë tension, ku e barabart me 360 voltë, falni, në këtë kaje kështu, dhe i kemi një mori të tërë të rezistorëve. Këtu vjen rezistori i parë, R1. Pastaj, poshtë vjen rezistori i rallës dhe paralel vjen rezistori tjetër. R1 mas e shenon, po shenojnë këte me R2, këte po shenojnë me R3, dhe prap vazhdoj me një lidhje të kombinuar të rezistorve R4 dhe një rezistor tjetër, kjo është 4, një rezistor prap paralel, edhe shtu qenë ka një rezistor. Nuk duhemi të frigohemi nga sasia e rezistorëve, se nuk është shumë problematike, që kjo është R4, kjo është R6, dhe paralel me këte është edhe një rezistencë R7. Vlerat numerike nuk janë të shopa, janë dhe nësë janë dhenë, nuk jam i sigurt. Nuk konfigurojnë, po shifët se janë vëndës e vlera, po sësh me rëndësi. Donë tëllë, ne dhe përna kërkohet të gjindë të rrima në këtë pjesë të qarku. Donë tëllë, që donë tëllë se, këtë këtë pjesë në të majtë, ne dumi me e ekvivalentue, faktikishtë. Krejqë këtë pjesën këto, një dumi të ekvivalentojmë, ashtu që në fund të fitojmë një qartë të thjeshtë. Po jenë të prarë gjithë mund të fitojmë qartë të thjeshtë. U, këto e kemi rezistorin R1, e tash, këto e kemi rezistorin R2 që nuk mund të ekvivalentojmë, R2, kurse këtu me të kuqe përshenoj mundësin e ekvivalentimit të këtyre krejt rezistorve që i puta në rreten e kuq, dhe ne do të fitojmë një qartë të thjesht që është shumë letë me zgjidhë me ligjin e ohmit. Kurse këto rezistor
tash po i marrmi një nga një për ta gjetë rezidencën ekvivalente dhe kjo do t'jetë kësisoj. Rrët 3 pra, pas ta e kemi rrët 4, rrët 4, këtu e kemi rrët 6, këtu e kemi rrët 5, dhe paralele kemi rrët 7. Që mos ta koklavit mi punë, unë për i marrë që të gjitha rezistorët e kanë rezistencë një ohm. Në më dhënë, rën 1, rën 2, rën 3, rën 4, rën 5, të gjitha kanë rezistencën rën. Qëka duhet me bëhtu? Duhet me qëpari me shqyqu qarkun. Po shqipet se këta du jam paralel, rën 6 dhe rën 7. Dhe, ekvivalentimi i parë që ndronë në atë, e kemi rën 300, e kemi rën 500, e kemi rrët 4, dhe e kemi rrët 6 dhe rrët 7. Po e shënoj me rrët 1, po e shënoj me rrët 1, dhe po e gjej me një rrët 1, që është i barabart me rrët 6 dhe rrët 7, të e për rrët 6 plus rrët 7. Dhe kjo është e barabart me 1 herë 1, thuja për 1 plus 1. Me qëllimi mora vlerët 1, thuja për 2, kjo është 0.5 ohm. Tash këtë qarkët jeshtu më në pak. Rrët 3-shin e kemi këtu, e kemi rrët 4-shin pa e prekur, e kemi rrë 500, dhe tash e kemi rrë 1-shën, që e gjëtëm që është, paralel me. E tash, nëse e shiqojmë këtë pikë, edhe këtë pikë, kjo i bjese, më thonë, e kemi pikën këto edhe pikën këto. Që të mos kemi nga të resa, që do në thotë se, këto rezistenca R3, R1 dhe R5 janë në seri, dhe janë paralel me rezistenca R3. Do në thotë, R3 që është ashtë paralel me shumën e rezistorëve R4 plus R1 plus R5. Pra R3-shi është paralel me R4-shin, si të thashe, kemi marrë këtë, ka 1 plus 0.5 plus 0.5, që banë se R3-shi është paralel me 1 edhe 1 bëjnë 2, këmë thonë me 2 ohm. Dhe të të kemi qarkon si në vijem. R3-shi do tjetë paralel me, po e shenojme R2, që mos të kemi problem, R2. Dhe, pikët janë këto të qështash. Këto dyja të ashëm në seri, në paralel. R3 do tjetë R3 herë R2, thuja për R3 plus R2, që është të barabart me R3, është të barabart me R2-shë, nuk i kemi gjetër akoma, R2-shë është i barabart me R1, R3 herë R1, dhe vënë, që kjo që është si e shenumëna,
është e numër rë e, të po duhet me bojë rë e të re, të se këtu po duhet me bojë rë e, të shokër ma të ishë rë e të re, rë të re, në mos të ngutemi, po faktikisht është kjo njësoj si kurse kjo këtu, po vazhdoj pra këtu, rë të re plus R E D. Nu am luat acto. Spune mai 3, po pa mai 2. 2. Kjo este barabart, me po vazhdoj këto. R E 3 și ne kishim 1. R R E 2 și ne kishim R E 2 și tash po na paraqitet këto. R e dyshi, faktikisht ishte kjo këtu, R e dyshi. Do të thonë R e dyshi është kjo pjesë, dy om, e. Ta shë vazhdojmë, R e dyshi është 1, R e dyshi është, R e dyshi është 2, 1 plus 2, kjo është e barabartë me 1 herë 2, 2, 1 plus 2, 3, 2 të 3, të se 0, 3, 7, 6, 6, 10. Dhe, si përfondim, përnduhet ta fshi këtë pjesë të tabeles, nëse se kam bërë dhe një gabim të rastishëm, në domë sot, qarku dhe të ketë këtë formë. Në rënjishi, të do të veproj tensioni U 360 volt, të e kemi rezistorin R2, të barabart me 1 ohm, të barabart me 1 ohm, dhe krejt kjo tash është R e 3 që është barabart me rezistorin R e 3, të barabart me 0,66 ohm. Dhe rrima qërgjel në për këtë qarë, është rrima I, që është e barabart me simbas ligjit të omit, U sve për R. Rrima I është e barabart me ligjit të përgjithshëm të omit, të shokë mësë kom bërë gabim të malë, për edhe me pësë është shumë me rëndësi, nuk është shumë me rëndësi, është rëndësi e curia e punës, tensioni 360 volt, kurse këtu si mbas ligjit të përgjithshëm të ohmit, miren rezistencat e përgjithshme, R1, R3 dhe R2. Më thonë R1 plus R E plus R2, kjo është barabart me 360 thyje për 1 plus R e ja ishte 0 presje 66 plus R1 R2 ishte 1 dhe rryma e përgjithë shpenë për të qartë të barabart me 360 të e për 1 dhe 1 2 2 presje 60 kjo me nuk dhe mu tjeshtu e kjo është barabart me 360 edhe një zero e shtojmë pjestu me 26, kjo është e barabart me 26 që në 36 shkon një herë, një herë e 26, 26, të projmë 0, të projmë 1, në shkojmë 1 zero, 26 që në 100 shkon, nuk mund me shku 5 herë, shkon 4 herë, as 4 herë shkon 3 herë, 3 herë 6, 8 herë, 3 herë 2, 6 edhe 1, 7. Do të të projnë 2, 9 prej 7 dhe mbetet 2, prape kemi një 0, që ka të në thotë se për njeve për në dhe një rrëmë shumë e madhe, për nuk është shumë me rëndësi, 26 në 220, që kanë dikon të them 6 herë. Kemi marrë vlerat të tensionit të madhe, rezistencat të vogla, do më thonë, njëve për në delë një rrëmë shumë e madhe, përshka këse kemi marë rezistencat të vogla, dhe ju e dini se rezistencat e vogla
e rrisin numrin e rrisin vlerën e intensitetit të rrymës, pa marë parasysh e curia e detyrës është e sakt, nuk kemi bërë gabim në lidhjen serike dhe paralele dhe ekvivalentimin e tyre, edhe pse nuk i patëm vlerat e njëjta, sikur se nga detyra që po e shoh para ekranit, nuk është me rëndësi, është me rëndësi të e shohim esencën. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj dhe pas pak qasër prap dhe të vazhdoj me detyra nga kjo lëmi. Dhe atëherë, mirupafshim.